Koalicioni opozitar shqiptar Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa kanë kontestuar paraqitjes kushtetuese vendimin e kuvendit për zgjedhjen e Nasir Ziberit në krye të institucionit Avokati i Popullit. Gjatë dorëzimit të iniciativës, përfaqësuesi ligjor i opozitës shqiptare tha se Ziberi ishte promotor partijak dhe bartës i fushatës së BDI-s, dhe kjo është në kundërshtim me vetë ligjin për Avokatin e Popullit. Thiremi në nenin 3 të ligjit për Avokatin e Popullit, ku Avokati i Popullit është i pavarur në ushtrimin dhe funksionimin e tij. Duke pas parasysh se i njëjti, jo më larkë se 6 muaj më para, mori pjesë aktive në kampanjën në zgjedhjet e fundit parlamentare si propozimi i partisë politike BDI për kryeministër të vendit, edhe ne thiremi në këtë nen për këto arsye. Për shkak se qytetarët të cilët kanë nevojë të drejtohen avokatit të popullit, zakonisht kërkesat e tyre janë kundër institucioneve shtetërore. Duke pas parasysh se i njëjti ka marrë pjesë aktive në kampanjë, bashkë me funksionarët e BDI-s, lind pyetja se si do i njëjti si do i marrë në rishqyrtim lëndët e qytetarëve kundër institucioneve të cilët drejtohen nga ministra, drejtor të kësaj partije politike. Ndërkohë, përfaqësues të forumit rinor të Aleancës për Shqiptarët kanë demonstruar revoltën e tyre duke vendosur një plakat para zyrave të Avokatit të Popullit, me të cilën këtë institucion e kanë riemëruar avokat i qeverisë apo avokat i BDI-s. Është fakt që Nasir Ziberi nuk është i pavarur dhe i mëvetësishëm. Prandaj, ai nuk do të mund të mbrojë të drejtat e qytetarëve qarshi këtij pushteti. Që do të thotë, ai nuk është dhe asnjëherë nuk mund të jetë avokat i popullit. Prandaj, ne sot, në ditën e inaugurimit të tij, në mënyrë simbolike, kemi vendosur që zyrën e avokatit të popullit ta riemërojmë ashtu siç e meriton dhe ashtu siç në të vërtetë do të jetë kjo zyrë, zyra e avokatit të BDI-s apo të qeverisë. Në këtë drejtim, bëjmë thirrje tek të gjithë institucionet e Bashkimit Evropian që publikisht ta dënojnë këtë akt të kapjes së institucioneve shtetërore, i cili jo vetëm që është në kundërshtim me ligjin për avokatin e popullit, po është në kundërshtim edhe me principet e Venecias për avokatin e popullit. Gjatë vendosjes së mbishkrimit në hyrjen e zyrës qendrore të ombudsmanit, sekretaria forumit rinor të Frash akuzoi se me këtë emrim edhe një institucion i pavarur është kapur nga pushteti ekzekutiv dhe ky institucion nuk do të jetë më në mbrojtje të qytetarëve, por në mbrojtje të qeverisë.